Të tani janë rrjetet sociale që e bëjnë këtë, por në mendimin... Nuk të gjanë se mua më gjanë. Në mendimin tim, shika, po nuk quhet... Po s'tuaj muzika 7 nota keli të lutem. Shika, jo, jo, nuk po them që ka 7 nota, po... Ne i motiv të këtu, pasaj kënga nuk meret tjesht dhe është një fragment, kënga meret në total. Tani të ngresh me akuzat që Dua Lipa, ose kompozitori Dua Lipa s'ka marrë... Po pse, nuk mund të ndodhë kjo gjë? Se pse. Landi, mund të ndodhë kjo gjë? Mund të ndodhë. Mund të ndodhë. Dhe më thënë, fërë të rata ka shumë vitet si këngë edhe nuk mendojnë që... Po pikërisht, sepse disa kompozitorë mendojnë që nuk do të kapi se është arruar... Kush, kompozitor shqiptar? Jo, e dhe shumë... Dua Lipa punojnë me shumë kompozitorë. Dhe vetëm që ajo është me prerardhje shqiptare, mund të japi një indicje që Dua Lipa mund t'i ketë thënë kompozitorë të vetë shikonë. Që shikonë një qita grupi spirituale. Po pse, Keli, pse nuk në letë të ndërrojmë pak që dhe kompozitori Dua Lipës mund të marri motivet e një këngë që ka qënë shumë e sukses me në Shqipëri. Pse në e prish këtë ndër? Da jam në të i që mos ndërrosh.